Noto Sondaggi ka publikuar exit pollin e tretë të plot, I cili në rang kombëtar nxjerr fitues Partinë Socialiste me 44.5 deri 48.5% të votave ose 68 deri 72 mandate. Po ashtu sipas notos në rang kombëtar Partia Demokratike merr 42 deri 46% të votave ose 64 deri 68 mandate. LSI merr 4 deri 8% të votave ose 2 deri në 5 mandate. Partia Socialdemokrate 0 deri 2% të votave ose përkthyer në mandate 1 deri në 2. Ndërkohë Në qarkun e Tiranës, Partia Demokratike dhe Lulzim Basha kanë rikuperuar bindshëm rezultatin krahasuar me zgjedhjet e 2017-s, duke dalë parti fituese me 16 deri 18 mandate deputetësh. Pastaj vjen Partia Socialiste me 15 deri 17 mandate. LSI do të marrë 1 deri në 2 mandate në Tiranë, ndërsa PSD e Tom Doshit mund të marrë nga 0 në 1 mandat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.